Është e turpshme, është e rëndë, edhe ky është dëmi më i madh që po i bëhet vendit edhe të kalumes tonë edhe luftës tonë. Që 18 herë nuk flitet për emër, për kryetara apo kryetare të kuvendit, po për komisionin zgjedhor në këtë rast për votim të fshehtë. Dhe është e përcaktuar me qartë me Kushtetutë Republikës Kosovës, ku thuhet se duhet të marrim pjesë në votim për kundër abstenim. Nëse dojna me hecë përpara, edhe me konstitu kuvendin, atëherë deputet duhet me votu. Si e përcakton kushtetuta. Ne e presim dhe shpresoj që nuk do marrë shumë kohë të gjatë edhe opinioni i gjykatës kushtetuese në këtë drejtim, por mendoj që janë të qarta të gjitha rregullat, qoftë me kushtetutë, qoftë me ligjet e Republikës Kosovës. Në asnjë një vend nuk shkruan që në formën se si fillohet votimi brenda seancës konstituive, ashtu duhet mbaroj, vetëm thot se në seancën konstituive mund të votohet me votim të fshehtë apo dhe të hapun. Ne kemi propozu që të bëhet votimi i fshehtë, për shkak që ka pas deputet edhe të subjekteve tjera politike që kanë shpreh interesim për me hec tutje edhe me konstitu kuvendin, kështu që të fshehur do ta votojnë? Urna? Kanë deklaruar deputetë të partive tjera që në formë të fshehur do ta votonin? Këtë e kanë thonë mes neve. A ka deklaru publikisht apo jo është çështje tjetër. Cila është ideja të vihet? Ato janë çështje masandej çështje të brendshme. Cila është ideja të vihet në kuvend? Vetëm një, më falni, vetëm njëri, vetëm me të me radhë, lutna, se nuk mundem i marrë dy pyetje të njëjtën kohë. Cila është ideja të vihet në kuvend, të mbahet seanca, të paguhen deputetët dhe jemi duke e pritur vendimin e gjykatës kushtetuese? Si po mendon? Këto janë procedura të cilat i respektojmë, të cilat janë të përcaktume. E kemi të detyrueshme, do të thonë, përcaktohet me rregulloret e kuvendit ku duhet të mbledhemi me çdo 48 orë dhe ne jemi këtu çdo 48 orë. Ekziston mundësia, do të thonë, edhe ka vendosur që një subjekt politik ta dërgojë çështjen në gjykatë kushtetuese, është pjesë e procedurës. E presim edhe vendimin, nuk mund të them vendimin, por opinionin e gjykatës kushtetuese. Ne vazhdojmë me rregullat të cilat i përcaktojnë ligjet, rregullorja e kuvendit. Jo? Urna? Ndryshime nuk pret. Po ne gjithherë presim ndryshime. Ne kemi dhënë të gjitha opsionet për të dalë nga kjo situatë. Nuk ka vullnet. Tjetra, pyetja ndoshta duhet të bëhet edhe për opozitën. Për çka është opozita? Pse janë zgjedh prej popullit? Ky është rezultati të cilin e ka dhënë verdikti i popullit. Edhe ata janë votu. Edhe ata kanë përgjegjësi edhe obligime ndaj kuvendit edhe Republikës së Kosovës. Nuk mundet të thotë jo vetëm ju e keni përgjegjësinë. Jo, kjo është përgjegjësi e përbashkët. Kur vjen te çështja e votimit që qeverisë, atëherë është muhabet tjetër. Zonja Bogujevci, për fund se desha më të pyet, ka pas kohëve të fundit shumë atakime edhe ndaj jush për foton e Ivica Dačićit kur e keni bërë prezantimin në Serbi. Cili është qëndrimi juaj në fakt? Këto i vetmi atakim është ndaj viktimave të luftës së fundit në Kosovë. Edhe është e turpshme, është e rëndë, edhe ky është dëmi më i madh që po i bëhet vendit edhe të kalumes tonë edhe luftës tonë. Unë në asnjë një moment nuk e kam përmend luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Lufta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës është ndër më të shenjta që e kemi. Edhe kur individ masandej dojnë me të sulmu pse ti ke guxim të mendosh ndryshe, edhe ti përket një subjekti tjetër politik, atëherë i bëjnë sulme të ulta të tilla, por edhe dëmtojnë edhe luftën e UÇK-s edhe viktimat civile të cilat kanë qenë. Faleminderit.